Arjukimi kryesor kam pas nga babi, kur kam filluar sportin në 94, 3 muaj. Arjukim se merresh me sport. Po 3 muaj unë me mamin bënim sikur shkonim te teze, po unë shkoja në stadium se babi thonte goca ime s'do bëhet atlete, se do dalim me kilota në sy të njerëzve. Babi im ka qenë ai i pari. Po pastaj kur vinun që erdhën petllat në shtëpi? Jo, petllat ka qenë rregull, ai s'ka pas problem, po kur i doli emri aty Klodiane Bashkim, goca ime kjo. A ti e dote? Interes pra. E shef kur tan? Që çdo gjë është interes. Sa po shikohet diçka edhe babim sa pa emrin në gazeta, goca ime tha kjo. Megjithatë, un prap jam rroft dashuria. Rroft dashuria. Absolutisht.